po e festojnë titullin e regionit të Prishtinës, ashtu si kurse personazhi on kur veshte ngjyrat e këtij klubi. Kjo është klubi jam ku unë e kum fillu karrierën. Unë këtu ja kum fillu me luk futbol me 7 vjetë dikun. Edhe tu i kalu gjenerotat, kem pos potencial që e kep. Edhe me gjenerotën U13 jem ku unë në kampion të Kosovës, kampion të regionit Prishtinës. Tani me U15 njëtin aku unë në kampion të Kosovës, me U17 në abo kampion të Kosovës, edhe me U19 që të kum posë të ty trener, i në abo në kampion shkoku i pandemisë, edhe në atë që shka përfundu. Edhe për me vazhdu kështu masanej me ekipën senior. Deri më sot. Qendërmbrojtësi nga Prishtina, titujt po i ndjek edhe në futbollin e seniorëve. Kam fillu me lu në ekipën senior që 3 vjet, edhe është tira por që më bo kampion në ligën e parë, besoj që kjo fozë është foza ma e veçantë për mu. Transicioni pe ekipës junior deri në ekipën e parë kam pak më problem, për arsye se trenerat kanë pak dyshime edhe rolin tëm si qendërmbrojtës kanë pak dyshime se ndoshta s'ka përvojë ato dyshime si këto trenerat që kanë, po në atë fazë kam kalu mirë për arsye se pe unë në mëjt në dy korrë kam vazhduar në BSP, ku aty kanë vënë opsi për lojtar të ri dhe aty kam zhvilluar një sezon të mirë në Super League, por më vazhdua pas anë jam kthyer apet në dy korrë në ekipën senior edhe kështu më rrok. Për Ardin, i cili është prodhim i shkollës së futbollit Dykoriku, ky vet nuk do të jetë i pari në Superligën e Kosovës. Po besoj që edhe fazën kur unë kum kalu pe ekipës Dykoriku në ligën e parë, jam transferuar në Prishtinë. Edhe pse në Prishtinë s'kum pas shumë hapësirë në aspekt minutazhës, unë e kum mësua aty shumë, për arsye se është një dije që klubi më i madh në, për më thonë, është edhe në Ballkan, edhe aty kum bë përvojë. Një në aspekt të minutazhës, po në aspekt përvojës për gjeshme se në futbol që shkujnë sanet, presjoni në ekipën matë mollë dhe kështë më rohë. Ardi Ajdini aktualisht është lojtari Prishtinës dhe me përfundimin e sezonit përfundan edhe huazimi i ti. Me gjithë se ka kaluar një ligë më lartë, synimet i ka të njëta me sezonin që po e lën pasë. Mos i veç që mbo kampion si vjet me Fush Kosovë në ligën e parë, shpresoj që vitin tjetër të vazhdoj me këtë ritëm dhe të bëna kampion në Super League, pse jo.